përmendët ka njerëz të tjerë të cilët si janë të involvuar po ruajnë drejtësinë, ruajnë duan Kosovën. Një rast është edhe rasti i rektorit Ramadan Zeinullahu, cili pati mjaft kundërshtime nga partitë aktuale për shkak të infiltrimeve të njerëzve të cilët vinin nga lufta po kërkonin ndere edhe në fushën e dijes në moment që ata nuk i kanë ato mundësi në faktin e ruajtjes së integritetit të Universitetit të Kosovës. Si që, unë e konsideroj që rektori Zeinullahi është pika ose është ylli vetëm që është të shëndrit në këtë kaos në cilin ka ardhur Kosova. Është njeriu i cili ka të tregu një vedje të lartë akademike, njerëzore, edhe të tregu e që din, don dhe angjendje me sakrifikue për të mirën e këti shtetjet të popullit. E them këtë nga fakti se rektori universitetit, zoti Zeinullahi, në jetën e tij deri tash ka fillu prej zero, si një fëmijë fshatari, po për krahen askuj, ka mri çdo gjë që ka mri një rezultat i punës ti personale. Qoftë në aspektin shkencor, ai ka mri ti mri gjithë titujt shkencor, në konkurencë me dietartë, e, jo vetëm e në botë shqiptare, po me djetarët në arenën ndërkomtare, që njëve në mungojnë shumë njëzë që të kënë gjenje me më ukrazu, ose me akon konkurent, me një urin nga shkenca, nga fushat e ndryshme, me rëndësi për shoqërinë, në mungojnë shumë, e zotit e loja është një për atyre që ka atërgujë suksesën në atë konkurent, do të rikam për titu shkencor, si mërit e punës tina. Ashtë autor i ma shumë se 50 tekste shkollore gjitha nivele, të fillu nga jo fillore e deri të ato universitare. Ashtë një prej autor, po më doj, ashtë njeri prej shkenstarve që njifet me numet konsiderushen punime e shkenësore të pranuar në revistat matë njohura shkenësore të botës. Ashtë njeri i dëshmum në të gjitha fushat në, po më doj, qoftë si menagjusë, si dekan i fakultetit të shkencës matematikore natyrore të Prishtinës para luftës, një dekan shumë i suksesshëm në një periudhë shumë të vështirë, pastaj si udhëhes i agjencionit për akreditimin e institucioneve të larta universitare, kolegjeve, që është tregu shumë i qëndrueshëm edhe shumë konstruktiv, gjatë punës së tij se rezultati i saj edhe e kanë larguar me një qëndrim konstruktiv të paluhatshëm, kurrëherës ka ndikimin e politikës ditore, po ka pas vizionin e qartë. Pastaj, ka një gjendje shumë të mirë të materiale, se është rezultati punës tina prapë, ka një familje të sigurume për këtë material, ka një biografi shumë të kalume të familjes ti për qeshin komptare, si pjestarë lanës e ti në luftë, pasaj në aktivitetin për gjensit, ose da është një njeri cili ku nuk është ndalë të dhonë për Kosovën. Edhe, bëndoj që guximi i ti, që të delë për balë qitha grupeve mafioze, politikanëve dështumë, shkenstarëve, apo pseudo shkenstarëve, cilët e kanë morë, e kanë kapët, e kanë ngulfat, e kanë një farëforme, e kanë morë në dorë institucionin ma transishëm, edhe ma vital për shtetin e Kosovës, Universitetin e Kosovës, cili ka qenë kënaria shqiptarëve, gjithë shqiptarën një shukë Slavim, e unë mendoj edhe shqiptarëve në Shqipëri, qdo kënë ku jemi, ka qenë kënaria, ka qenë forca motorike, mbi të cilën ashtë ndërtu qdo gjonë Kosovë. Ka prodhu intelektual, ka eduku, ka arsimu intelektual të kalibra o botëror, që kanë qenë gjendje edhe më krazu dhe me cilin do në përbohet. Ne jemi krenu me ta, ajo ka qenë, jo vetëm në aspektin shkencore kadrovek, ka qenë forca motorike e që i ka vunë levizje, të gjithë levizjen populore deri te pavarësia. Do të përthemëllimi ti ka qenë artikuluse, edhe ka qenë forca motorike që i ka nëzit levizje gjitha që i ka ndodhë në Kosovë deri te pavarësia Kosovës. Nuk është e rastit, pse këtë të grupe mafioze e kanë sulmue të universitet. Nuk është rasit se tu e bloku këtë universitet një farëforme
e blokojnë edhe ecjen përpara të shoqërisë kosovare, shtetit Kosovës. E ku i tham gjitha këto, unë mendoj që rasti i rektorit Zanullahi është rast cilin duhet ta përshëndesim, duhet ta përkrahim me gjithë populli Kosovës që është i vetëdijshëm që ja do të mirë në Kosovës. Është një moment që mund baj kthes, jo vetëm për universitetin, po mund baj kthes shumë të madhe për shtetin e Kosovës. Se nëse mrim që tu e përkrah rektorin e cili ka vizionin shumë të qartë, se si mund ta nxjerrë, si mund ta kthej universitetin binor të Shnosha, të jetë i respektuar, qoftë nga popullin Kosovë, qoftë edhe në instancat ndërkombëtare, nëse mrim na me stabilizu universitetin, kjo kishë me pas një reagim, tam shumë pozitiv, që nesër dikush të ketë guximin e rektorit e ta merë e ta stabilizon gjyqësinë si institucion. Ndoshta dikush tjetër do të inkurajohet ta merë prokurorinë, dikush tjetër do ta merë ekonominë, edhe kështu ne do të hymë binor të Shnosha. Do të përkrahja e rektorit nuk ka thjesht përkrahja e një individit, po është përkrahja e një kauze për cilën ka nevoj shumë Kosova, a shumë jetike për Kosova. Në këtë aspekt nuk guzojmë, mendoj si shoqëri, nuk guzojmë të humbim këtë rast, nuk guzojmë të humbim këtë betej me keqbërësit, me uzurpusit, me ata që i kanë uzurpu gjitha institucionet, e me ata që dojnë të mbajnë pengë Universitetin e Kosovës, sa të jonë dështakt, ata që jonë të mbajnë pengë Universitetin e Kosovës. Jonë ata të cilët kanë dështu në politikë, jonë ata të cilët kanë dështu në lamit saktume, ku do që kanë morë pjesë, jonë atë manipulusit që jonë të manipulu me studentët, se ashtë absurd që prej momentit tash një vjetë universitetet që kur ashtë zhjetë rektori të filloj me ato kundështime ashtë të mëdha. Tu fletë që sa thellë ashtë zhytë shoqëria kosovare në rrugë e cila nuk ashtë në të mire në saj. Atë rrytë që është shumë në krim, atë rrytë që është shumë korupcion, sa që kam ri edhe pjesën ma vitale të qëqërisë, një studentiske, ta, kam thjesht, kam ri që në vend që ta edukoj, kam ri që ta prish, mos kemi atë rrinit që në kemë pasë. Zoti Mikel, për ta mbyllur emisionin, pyetja e fundit, si e shini zhvillimet e mëtejshme të kësaj krize politike në Kosovë të inisuar nga opozita me format luftës urbane brënda parlamentit? Cilo tjetë e artëmja, si e parashikoni, cilat mund tjetë një zgjidhje, si pas mendimin të uaj? Unë e mendoj që shoqëria kosovare respektivis klasa politike kishë me qenë e mirë, se zdoherë bisedimi ose bisedat mes pozit-opozit, ato nuk më besoj që do cilën të keqë, ato do cilën veç të mirë. Kishë me qenë e mirë që të ullën e të bisedojnë. Të ullën bisedimet, ndoshta do t'jenë një rrugë e cila kishë me mundësue me relaksu këto raporte shumë të acarume. Po të e një oftë, klasën tonë politike, unë e mendoj që vullneti ju mungon atyre që të ullën bisedime. Po zakonisht të nërë shqiptarët jemi bo problematik për botën, ata e ka edhe klasa politike Shqipëris, edhe ata shqiptarë që në Macedoni, po këtë së muje kanë edhe shqiptarë në Kosovë, atë dhe të këto bisedim më të vinë me një presion të faktorit nërkomtarë. Se është që këtu ka është edhe interesa tjera, pëse si të sotë është e skalu pak ma larga, është jeshtë janë gjukate special, janë shumë gjona tjera cilat jonë në vazhden e realizimit edhe kundoshta mund të preken njës të saktum, unë mendoj se një situatë shumë ma e komplikume dhe kërkon involvimin e faktorin ndërkombëtar. Po involvimin e faktorin ndërkombëtar, nuk mendoj që klasa politike ashtë aqe vetëdijshme, edhe po mendoj, ashtë aqe vetëdijshme dhe ashtë aqe përgjese që kuante që Kosovën. Unë mendoj që për momentin nuk jonë
të përgjeshëm se sa këto veprime I shkaktojnë Kosovës, qoftë në aspektin e edukatës të rinisë, qoftë në aspektin e imazhit Kosovës, gjitha aspektet. E në këtë aspekt mendoj që involvimi I faktorit ndërkombëtar është rruga e vetme e cila do të mundësoj që Kosova del prej këtij kaosi në cilën ndodhet. Edhe një apel, cilin besoj që ka arsye gjithë nasi intelektual, ta themi, kisha me apelu të gjithë shqiptarët që njerëzit të cilët jonë të gatshëm, të luftojnë, të morën përsi për si ka rasti e rektorit, të morën përsi për mi u dalë për balë këtyre keqbërësve, të përkrahim me gjithë forcën tonë. Mos të lojmë mundësi që në këto betejë, mes të mirës e të keqes, të fitoj e keqja. Po, në këto betejë traditmi ka ata që kanë vizion e kjo arta që mbrojnë interesat tona, mbrojnë interesat e shtetit, kudo që jemi. Ta luftojmë keqen, edhe njëre për gjithmonë mundohemi të kthejmë shtetet tona në binë arsyesh. Zoti Mikel, ju faleminderit. Faleminderit. Dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, kishim të ftuar në studio sot në emisionin tim Argument zotin Mikel Dema, trajtuam problematikat e fundit të zhvillimeve politike në Kosovë dhe shqetësimin e përgjithshëm edhe të gjithë diasporës në lidhje me një zgjidhje sa më paqësore dhe sa më në të mirë të rrugës demokratike të Kosovës. Natën e mirë.